kësaj pjese të pushtetit në Kosovë. Zoti Fazliu, lidhur me mandatin, pra, a mund themi se s'ka mandat? Absolut, unë personalisht jam e bindur që edhe në bazë të amandamentit kushtetuese, kjo gjykatë politike ka pas mandat deri në vitin 2020, po mbi gjithë sa edhe prej krijimit saj për mendimin tim kjo ka qenë një gjykatë politike dhe një gjykatë e njëanshme, cila fatkesisht ka vënë lajthitje edhe deputetët e padijshëm tonë cilët e kanë votuar këtë gjykatë kështu të njëanshme. Është politike sepse na të gjithë e dimë se ka filluar nga një politikan antiserb me raportet e tyre të përgatitur nga prokuroria Serbisë dhe nga antiserb, antishqiptar. Antishqiptar. Proserb. Proserb. Dhe ka filluar si brum i raportit e ti kanë qenë kryesisht raportet e prokurorisë serbe për krimet lutës, se cila ka qenë dhe aparati sistemet të Miloševićit. Dhe si e tila jo, ajo është krijuar qytet kunder shtetit Kosovës, dhe rrjedhimisht domethënë edhe kunder ushtrisë lindare Kosovës dhe luftës së saj. Pastaj ne gjithë e dimë edhe veprimet e saj që kanë qenë edhe politike, po në fund tash po